Mungesa e vendeve të mjaftueshme për parking ka krijuar një kaos të vërtet në për rrugët e qytetit të Tetovës. Me parkimin vend të pavend të automjeteve si në për trotuare, për gjatë bulevardeve, si dhe në për rreth rrotullime. Situata më e rënduar paraqitet sidomos tani në muajt e verës, kur automjetet që qarkullojnë në për rrugët e Tetovës janë më të shumta në numër. Parkimi në Tetovë është një shqetësim i përditshëm. Qytetarët për çdo ditë po përballen me sfidën për të gjetur një vend parkim, qoftë edhe për pak minuta. Prandaj ata ankohen se kanë shumë të vështirë të gjejnë një vend parkim të lirë në qytet. Prandaj detyrohen që të parkohen në rrugë vend të pavend. Ata apelojnë deri tek institucionet kompetente që të gjejnë një zgjidhje për këtë problem, me qëllim që të kenë mundësi të qarkullojnë dhe lëvizin lirshëm. Shumë vështirë. S'ka asnjë vend. Janë ndryshu e gjithë, unë vjej prej Istanbulit, nuk ashtë kolaj. Ka të tova mjaftushëm vendet të lira për parkim? Jo, s'ka. Cila do ishte zgjidhja si pasush? Parkingin nën toksore, duhet të ndërtojmë parkingin nën toksore, ose ka parkingin me kata. Shumë kemi problem për parkingit, është e nuk e di si kush me ndonë për këtë gjajet. Si për shembull te u tarifi duhet pak të marrë masa për këtë gjërat, ama nuk e di kush. S'ka askush interes për parkingit ose për qytetin e Tetovës. Cila do ishte zgjidhja sipas jush? Zgjidhja me ndërtesat që i kanë mbaru ka 10 kaçe as pak s'kan parkinge toksore, domethënë. Nuk më di si do të shkojë kjo. Po vazhdojmë kështu, tjetër. S'ka koment për atë. Vetë shihet situata e tregon momentet se si është kaosi në komunikacion. Duhet të merren ato që merren me atë gjë, se prej popullatës mos prit një gjë. Vetëm mund t'japin ide, a vështirësit që ato i hasin se dim. Zgjidhja më e mirë ishte çdo njeri që ka 4 makina vetura në shtëpi, del në xhiro me të gjitha. Duhet një ta marre për rast nevoje. Ka me parkinge, ka me desh ka. Ka parkinge. Tash në sezon si e shihni situatën? Mirë. Shqiptarët që vinë ato të jashtmit mirë vinë. Nuk është më vështirë. Ka nevojë për më shumë vende parkimi? Ka nevojë, ama ka për parkinge, ka. Po shumë sepse jam dalë në një vend taksist. Parking taksist tash. A ka nevojë Tetova për më shumë vende tjera? Po, shumë më shumë ka. Se shumë vetura ka, shumë s'ka parkinge, munges parkinge s'ka. Po ndërtohen qendra për parkinge. Nga komune e Tetovës thonë se tani më për disa vite me radhë gjatë stinës së verës në plan afat shkurt të zgjidhjes së këtij problemi. Komuna ka hapur oborët e shkollave fillore dhe të mesme, ku qytetarët mund të parkojnë automjetet e tyre pa paguar asgjë. Ndërsa, në plan afatgjatë, në drejtim të zgjidhjes përfundimtare të këtij problemi, zgjerimi i parkimit zonal, hapje e bulevardit Blagoje Toska, parkingjet në kate dhe nën toksore të teatri dhe biblioteke e re, do të mundësojnë më shumë vende të reja parking dhe dukshëm, do të kontriboni në zgjidhjen e kaosit në komunikacion. Problem ky me të cilin Tetova si qytet po ballafaqohet për disa vite me radhë. Me ardhin e mërgjimtarve, ne kemi vendosur të implementojmë një plan operativ që është praktikuar edhe në vitet e kaluara, që është hapja e oborëve të shkollave fillore të mesme në afërsi të qytetit të Tetovës, në zonat A1, që qytetarët të mund të parkohen me një kompenzim, do thotë, pa pagesë, free. E dyta që kemi ndërmarrë si institucione komunale, bashkë me ndërmarrje në parkingjet e qytetit, që ka një staf mjaft dinamik tani më, është dërgesa e projektit për pëlqim deri tek sektori për punë të brendshme, gjithësisht Ministria e Punëve të Brendshme për zgjerimin e parkimit zonal. Që ne konsiderojmë që do ishte një instrument mjaft i rëndësishëm për çlirimin e komunikacionit në Tetovë. E treta, do të thotë, si institucione komunale është hapja e bulevardit Blagoja Toska. Ju tashmë jeni të njoftuar që punimet vazhdojnë në mënyrë intenzive dhe normalisht ne konsiderojmë që hapja e atij aksi rrugor do të çlironte në masë të konsiderueshme një pjesë të komunikacionit. E katërta do të thotë si projekt është edhe rruga Murat Bakçari, që punohet tashmë intensivisht, ansorët janë vendosur, do të ketë projektin e ndriçimit publik, kanalizimit fekal, kanalizimit atmosferik dhe me kompletimin e kësaj bashkë me urën e Kazazëve, konsiderojmë që do të jetë një rrumbullaksim i
shumë projekteve infrastrukturore që do të çlironin komunikacionin të tokë. Megjithatë, edhe ndërtimi dhe planifikimi i garazheve me kate dhe nën toksore tek teatri, objekti i ri i teatrit dhe bibliotekës së qytetit, që parashikohet të ketë afër 376 vende parkimi, do të ishte një investim kapital tashmë që tetovës të jepet një dimension tjetër për sa i takon lëvizjes e komunikacionit dhe ngarkesës si një problem që ballafaqohemi tashmë 20 vite më radhë. Për ndryshe gjatë stinës së verës në Tetov, kur edhe kthehen margimtarët me rritjen e fluksit të qytetarve, numri automjeteve që frekuentojnë rrugët e Tetovës kalon shifrën prej 40.000 automjeteve, të cilat krijojnë një kaos të vërtet dhe pamundsojnë qarkullimin dhe lëvizjen e lirë të qytetarve.